أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الله عز وجل فلندروم بريتين ديم ذا فاول كركويم صلوات الله سلامة أدرب محمد عليه الصلاة والسلام باشا ذمشير الله عز وجل شوف بيتا mbi familjen e tij, mbi shokët e tij sinqer besnik dhe mbi gjithë ata që e pasojnë deri ditën e gjykimit. Nuk ka dyshim që kërkesa e parë kryesore me të cilën Allahu Azza wa Jall e ka kërkuar këtë kërkesë, do thotë nga krijesat e tij, është që të adhurojnë Allahun Azza wa Jall. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nuk e kam krijuar njerëzit e gjinë për tjetër përveç se të më adhurojnë mua. Dhe normalisht është gjëja do thot e parë që kërkohet nga Zoti Xhelalu Ala për krijesat e tij, nga se është ky Zot i cili do thot vazhdimisht i jep krijesave të mira, vazhdimisht i begaton ata me begati të mira. Dhe ky adhurim që na i dedikojmë Allahut Azza wa Jall, Allahu nuk është i nevojshëm për të. Por ne jemi ata që ja shohim hajrin dhe mirësinë këtij ibadeti dhe adhurimit. Për të arsye besimtari musliman i kryen ibadetet dhe adhurimet, pra me dashamirësinë ndaj Zotit Xhelalu Ala, me vullnet të madh edhe me përulje të plot. Andaj Islami dhe besimi i vërtet i njeriu përputhet do thot me atë që kërkon Allahu Azza wa Jall, kur ai do thot plëson kërkesat dhe kushtet e parapara të adhurimit, që ky besim spari, pra ky besim spari të realizohet formën dhe mënyrën e duhur. Për shembull, shpesh e gjejmë që njerëzit e përkthejnë mangët fjalën apo shahadetin la ilaha illa Allah, pra nuk ka zot tjetër po Zoti Xhelalu Ala. Andaj duhet që të përkthehet, do thotë si duhet kjo dëshmi dhe kjo fjalë e madhe, nuk ka të adhuruar me të drejtë, pra pos Allahut Azza wa Jall. Edhe kështu pra realizohet besimi i kërkuar nga Zoti Xhelalu Ala. Mirë po, ky besim që shpreh njeriu, do thot, duhet pa tjetër që dhe pra mos të bie në ndesh me përditshmërinë e saj. Pa tjetër, për më kon edhe për me qeni sakt i besim, duhet pa tjetër tjetë në përpushmëri, në lidhshmëri, pra me adhurimet e njeriu të përditshme që i e dedikon Allahut Azza wa Jall. Andaj, nuk mjafton vetëm me e shpreh këtë edhe me kalu jetë gjatë, edhe mos me shfaq shenjat e këtij besimi të kësaj deklarate. Nga se nëse mbetesh vetëm në atë që nuk ka zot tjetër pos Allahut, pra do të mbeshësh pastaj edhe i mangët në ibadetet e adhurime. Dhe nëse kupton drejt këtë la ilaha illallah, nuk ka të adhuruar me të drejtë pos Allahut Azza wa Jall, pra e kupton që patjetër këtij besimi dush me jam mbështet ibadetet edhe adhurimet këtij Zoti, që ti e njëson vetëm atë, jeton vetëm për të, pra frimon vetëm për të, dhe normalisht të gjitha fjalët dhe veprat mundohesh me i përputh sipas pra kërkesave që ky Zot pra i kërkon nga ti. Andaj ky besim islam por ka parime, do thot, dhe normalisht për mos më rënë ndesh besimi me adhurimin ton, patjetër duhet këto dyja do thot me qenë paralel dhe në përputhshmëri me atë çka ka kërkuar Allahu Azza wa Jall dhe me atë çka ka porosit pejgamberi alayhi salatu wa salam. Pa marrë më një shembull konkret kuën e sodit për dëshmërinë, një nga adhurimet më kryesore në Islam pas dëshmisë shahadetit që kërkon Allahu Azza wa Jall, adhurimi më i madh është falja e namazit, e pesë kohëve të namazit. Kjo është nënshtrimi për ulja më e madhe që ka muslimi me bu krijesa ndaj Allahu subhanahu wa taala. Nga se prej roleve të shumta që namazi i krym për neve të ndëruar vëllezër dhe motra është që namazin e kanë quajtur ulemaja detergjent, pra i besimtarit. Për të arsye, Allahu ka thënë innel hasanat yudhibna sayiat, me të vërtetë punët e mira, në kllapa namazi e pastron njeriu nga punët e këqija. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall ka thënë në surën Ankebut, wa aqimis salat innas salata tanha anil fahshai wal munkar, dhe fale namazin nga se namazi pra lërgon nga punët e këqija, nga punët pra e ndyta. Wala dhikrullahi akbar, Allahu ya'lamu ma tasnaun, përmendja Allahut është nga gjërat më të mëdha
dhe Allahu e din se çfarë ju veproni. Andaj, nëse ky namaz kryhet si duhet dhe kryhet si pas asaj që ka porositur Allahu dhe i dërguar i tij, atëherë automatikisht ky namaz e bën njeriu që ta frenoj epshin e tij dhe nefsin e tij nga gjërat që e hupin bukurinë e këtij namazit, nga gjërat që bien vesh me këtë namaz. Siç ka thënë Abdullah ibn Mas'udi, po dhe ibn Abbasi, namazi i cili nuk ta afron te Allahu Azza wa Jall ky namaz, vetëm se te largon nga Zoti Xhelalu Ala. Falet që ka lëshko dhe nuk ka dobi prej këtij namazit, Allah e ruaj. Për arsye i gjejnë disa njerëz që e sulmojnë Islamin këtë pikë, ose i sulmojnë musliman në këtë pikë, ose namaz falësit. Kush në ata që e llogaritin formalisht vetëm musliman edhe u kripunat. Do thotë mundohen me arsitu mes falin e namazit të tyre me disa veprime negative të disa namaz falësve. A është mundur me qenë falës i 5 kohëve të namazit edhe me përdor pirin e dohanit? Kemi plot musliman të tillë. A është mundur që me fal namazin edhe me bëu disa gjëra të tjera, me ndjek epshin kallët e të tillë? Andaj, pra ky rast ne e kuptuar që ky falës i namazit nuk ka rrit atë çka kërkon Allahu Azza wa Jalla prej atyre që e falin në namaz. Andaj duhet me praktiku dhe me qenë përpushmëri ajo çka ti e shpreh besim me atë çka ti adhuron Allahu Azza wa Jalla, që ky namaz të lej gjurmë dhe të reflektoje në jetën tonë dhe sjellën, fjalët, veprimet edhe kështu me radhë gjatë për dëshmërisë e jetës tonë. Andaj ata të cilët vazhdimisht arsyetojnë me atë se unë e kam zemrën e mirë, unë nuk pij alkool si filani, nuk luj bigjon si filani, ai ani pse falet, unë nuk i bëj këtë çështje. Andaj kjo na jep me kuptu që do thotë ky njeri ket arsyetim e merr si pasojë me e kënaqsh epshin e vet, nefsin e vet, edhe mos me fal ket namaz dhe ket obligim Allah mos me e kryo Allahut azza u xhel. Kurse këta të cilët falen vazhdimisht dhe vazhdimisht bojnë gjunoja, do thotë këta ose do thotë kanë një lloj hipokrizie e cila pastaj nëse nuk bëhet tobe prej saj dhe nuk përmirësohet, pastaj ka mundësi do thotë që ky namaz Allahu na ruaj mos me u pranon. Për shkak se do thotë këta njerëz pra bëhen shembull i keq i kësaj feje të bukur dhe normalisht ata që kanë do thotë shujbe kështu me radhë me nxitje presin me esulmu fenë Zotit Xhelalu Ala. Andaj e këta persona është një element bazë të cilin element këta njerës nuk e kanë regullu, ajo është sinceriteti, ikhlasi. E pasaj e kundur të aksaj pra, është hipokrizia, syefasia, Allahu Azza wa Jalla pra në ruaj nga kjo. Andaj, edhe pse i kryjnë namazet, me gjithat, dhe thot gjejmë që bon vepra të cilat bie ndesh me atë çka ata flasin, me atë çka ata e shprehin me gjymtyrët e tyre duke i rënë sejdë Allahu subhanahu wa taala. Për këtë arsye gjejmë vendin Kur'an që Allahu i ka kritikuar dhe i ka kërcënuar me dënim, pra me një dënim të rrapt, ata që falen. Fawailul lil musallin, mirë ata që falen, pra e banojnë namazën e tyre apo falen me syfaqsi, hipokrizi ose namazit tyre nuk le gjurmë pozitive në jetën e tyre, kështu më rallë, mjerë për këta persona, do thotë se edhe kanë me udhëruar vetë për Allah të Azza wa Jalla, por një kësisht, këta persona do thotë, na dim që e dëmtojnë vetën e tyre, por sytë njerëzme, sytë atyre që do thotë e u pengojnë islami dhe përhapja këse fjetë bukur, pra jep rast dhe jep element që ata pastaj ta sulmojnë islami për shkak veprimeve tua, të cilat veprime bien kundushtim me prezencën tonë në xhami, pra me falen e namazit. Dhe Zoti Xhelalu Ala pra e ka cek, do thot, këtë çështje më na tregu neve se është çështje mjaft e rëndësishme, edhe normalisht pra njeriu besimtari duhet patjetër pra që të lejë imazh përmes kryerjes së ibadeteve dhe normalisht të lejë imazh me fjalët dhe veprat e tij. Dhe normalisht ka njerëz të cilët që është fenomen bashkëkor ka qenë në kalurën, po tash fashë do shtatë më shumë njerëz e përdorin dinin për fatkesh namazin kështu më radh për të fituar nga një herë dhe poena tek një disa njerëz po të fituar nga një ndoshta dhe çështje materiale pozita kështu më radh. Andaj tek këta namazi nuk shpresohet me lënë gjurmë, po sëse pendohen nga qëllimi i tyre i keq që do thotë ata kanë. Dhe normalisht ky në do thotë suazën e islamit, do thotë konditat islame, do thotë llogaritë, do thotë si
hipokrit i rrezikshëm i cili do thot le që e shkatron veten e tij, por nganjëherë mundet me i bë dëm edhe islamit edhe muslimanëve. Andaj në kohën e sotit do thot jo pak kemi njerëz do thot hileçar, të cilët do thot janë dinak në marrëdhëniet e tyre do thot dhe ani pse duken praktikan do thot në çështjet e fesë apo disa prej tyre, mirë po megjithatë e shohim që kanë ngjesh shumë mbrapa në aspektin e moralit, ruajtjen e nderit të tyre edhe kështu me radhë. Por edhe sjer pejgamberi Alayhis salam ka treguar për këtë smundje të rrezikshme, ka treguar që kjo mundet me i godit shumë prej umetit tem, e ka pas dert dhe frikë i dërguar Allahut për ne këtë problematik që mos më bësh shkak lavdë njerëzve dëshira për pos, dëshira për pasuri, që do thot me i shkel konditat e fesë, edhe normalisht mos më bësh shkak këto gjëra që ti më marr fen vetëm çështje formale, do thot sa po lavdota kështu rrall. Për ta syje, ka thon pejgamberi Alayhis salam, "Akhwafu ma akhafu aleikum." Pra, ash-shirkul asghar. I tha, o ju shokët e mi, ajo që më së shumti e kam frikë për juve, i tha pejgamberi, është shirku i vogël. I tha, ja Rasulullah, me shirkul asghar, çka ke për qëllim me shirkun e vogël, apo çka është shirku i vogël? Tha pejgamberi, ar-riya, është për qëllim të pasia. Nëse Allah thotë ditën e gjykimit, atë ditë kur do të shpërblejnë njerëzve, njerëzit sipas përgjigjes së veprave të tyre, do të thotë Allahu hipokritëve, ata që kanë bosi e faci, shkonin të njerëzit prej të cilëve prot, shkonin të ata kërkonin shpërblimin, të ata njerëz prej të cilëve thotë ju kërkonit t'ju thurnin lavde dhe shihni nëse do të gjeni a thua vall ndonjë grimës shpërblimi tek ata për veprat e juaja, do thotë që i keni bo Allah në rujt. Andaj, ata le që nuk do të gjenë, por dhe nuk mund të ndimoj ata vetëve të tyre, ata për të lëdhe kam bo veprat, e le më ndimu edhe të tjerve. Andaj, egoja edhe pasioni edhe ndjekja pasionet e jeshëve, e bë një riu në shpesha që bjen në rëzishmërin e hipokrizis, dhe normalisht, e nëzit pasta i kjo ego një riu në që të bëj, do thotë edhe gjunohet, haptazi, për shembull, përdorë alkohol, pastaj imoralitet, drogë, të bëj krime ndryshme, do thotë instrumente muzikore me femra të zhveshur ashtu më radh. Për ta syna ngrisim zonën që do thotë mos me ngrit njerëz të cilët mëngjes dhe dark hajnë me muslimanët dhe xhallar, edhe pastaj vinë në xhami, mirë po të nesër më në shef që do thotë poston videoklipe me femra të zhveshura me alkool edhe kështu më radh. Gjithë të cilat bien në ndesh me islamin, nga se kjo formë e afrimit të këtyre njerëzve, sidomos në kohën e botës së internetit, dalja e fotografive është ashtu më radh, i jep imazh të keq islamit, sunetit dhe muslimanëve në përgjithësi. Andaj mi tregu qjerëve që ne kemi parime, është vërtet kemi gjuna, të gjithë kemi të meta, mirë po jo me bëni gjuna të madh haptazi, edhe pastaj më ardh të thotë me na tregu neve hoxhallëk apo me na tregu neve muslimanizëm, në atë kuptim e fjalës me ushtit të devotshëm, e kjo devotshmëria ti pastaj e leqë e dëmëton ato për vete, saj për vete fundit kam Allah logari, por e dëmëton edhe imajin e pasër të Allahut Azzawajal, dhe je për asë njerëzve të cilët kanë sa do pak dyshyme dhe më dyshje për këtë feje, që me sulmu këtë feje dhe me marë si pretekst, sepse une nuk vinë gjami, shikoj këta që ka bojnë dhe shikoj me kënë ullën, apo shikoj këtë shkarë dhe pronë edhe shfar fletë. Andaj, kur një riu, do thotë, i alen nefësit, egos, epshet, do thot farenat, do thot me jesë për para me to, pasaj nuk kam mundësi me frenu vetën njeriu, edhe pasaj e shohemi që do thot anipse falë amaz, mirë po bën gjunohet, do thot gjithë të cilat e hudhin e humner, edhe nga njerë din edhe me lërgu shpesher nga feja Allah dhe zë, u gjithë feja e Zotit Gjellewala. Kush është elementi kërësuar që e bën njeriu që krejt të gjëna me i qitë mbinar drejt, krejt të frena me i menagju, është frika ndaj Allahut Azza wa Jall. Edhe na gjejmë Kur'an, edhe në Sunet pejgamberit që ata njerëz që i frikson Zotit Gjallëval, janë ata që njohin më shumë Allahun Azza wa Jall, e njohin drejt dënimin e Zotit se Allahu nabi ibadi anni lil ghafur rahim wa anadhabu kull adhab alim. Ai më lutem te mio pejgamber Ali sallallahu alaihi wasallam që unë jam ai cili fal shumë, mirë po dënimi jam është i dhëmshëm. E njeh edhe falën Allahut, edhe dënimin Allahut Azza wa Jall. I friksohet Allahut Azza wa Jall. Andaj lezo për Zotin ton, friksoju dënimin e tij, shpreso rahmetin falin e tij. Për të syrë ka thurë në mojë, men kene billahi a'lam, ose a'raf, kene billahi a'khuf. Ajë cile njef Allahun më shumë, ajë më shumë të thotë, ja din më dhështin vlerën dhe i friksohet më shumë, Allahut subhanahu wa ta'ala. Mirë po, ka marrë dita e logaris,
Dhe normalisht të gjithë njerëzit kanë me marë dhe thot atë, dhe thot që kanë vepru. Si pas shkallës së, dhe thot veprimin, ose do të marë shpëblimin, ose do të marë denimin. Fe me jamel mitë khale dherratin, kajrë e jera. O me jamel mitë khale dherratin, shorë e jera. Kush ka bo mirë, të dhe vogël qofta ja, është mirë për të. Kush ka bo shërë, të dhe vogël qofta ja, dhe thot, është e keqe. Për tërë, mirë po, islami së kërkon prej neve që të mposhtën, totalisht epshën, kështë kështë e pa mundur, jemi njerës, krijesa Zotit. Mirë po, ta menaxhojmë edhe ti mbajmë frenat e dirigjimit të kësaj, do thot, egoja dhe këti nefsit. Gjithashtu nga njëherë, njeriu nuk ecë mbi nare durat, duhu të durat të kësaj feje, për shkak nga njëherë dëshirave të flakta, pasioneve të ndryshme, synimeve, do thot, kanë detyrimeve kështu me radhë. Andaj, ndoshta nga njëherë mundohet që, do thot, me u paraqit jo real jashtë asaj që e ka në zemrën e tij. Andaj besimtari duhet patjetër që të gjitha këto gjëra, do thot, mos më u bë shkak kryesor që aty më ia largu motivin kryesor. Ai është me adhuru çiltër Allahun Azza wa Jall, edhe këto adhurime me reflektu në jetën e tij të përditshmeve, ani krahas detyrimeve, intereseve, synimeve që i ka i gjatë jetës së tij. Këto gjëra nuk duhet me njolloz bukurinë e ibadeteve që ai do thotë ia dedikon Allahut Azza wa Jall dhe besimit pasaq që e ka ndaj Zotit Xhelle Wala. Andaj do thotë motivi kryesor, frika ndaj Allahut, besimi Allah, ndaj Allahut Azza wa Jall drejt, adhurimi do thotë i japin besimtarit musliman, do thotë që ai të jap kuptim edhe jetës vet, të përcakton moralin e vet, sjellurit, të folurit edhe të vepruarit. Për të arsye besimtari pra munduhet që ta kultivoj këtë besim edhe ta ndjej edhe ta adhuroj Allahun Azza wa Jall se po adhuron Zotin Xhelle Wala, pra sikur se Allahu është duke pa atë. Kjo është grada më e lartë e adhurimit, e ihsanit. Dhe normalisht kur ai e arrin këtë grad, pastaj ndoshta nuk ka shumë tholla, pasuri, mirë po me atë që Allahu ja ka caktuar, do thotë është i kënaqur dhe nuk e bën çështja materiale që ai ta zbeket adhurim ose edhe ta lërë anash këtë ibadet, këtë adhurim. Andaj besimtari do thotë është ai cili ka emocione, se jemi njerëz, nuk mund të bëhemi ndryshe. Kush do ka kërkuar Allahu, por ai këto emocione do thotë i menaxhon në çfarëdo lloj situate, gëzimi, hidhrim dhe kështu me radhë. E gjejmë njerëz të cilët e shohin një rast të lëndimit në ndonjë muslimanit edhe reagon sipas emocioneve dhe bën gabim fatal dhe pastaj ky reagim i jepi më shtë keq islamit. Ata se thonë filane ka, po pasaj i shikosh farë bëjë musliman. Andaj jo çdo herë duhet me gjykume emocionet. Besimtari i kontrolon emocionet e tija edhe në raste ma ekstreme. Në raste ma të ronda, nga sa aji din çdo situatë, qka me fol, si me usjet edhe shumë me vëpru. Kështu në kam su Allahu Zëll dhe pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Nga se emocionet shpesher din me dhezë konfliktet të paqena. Din me dhe do thot emocionet vetëm sharr ose me kryu veprime edhe me fol fjalë për të cilat fjalë të veprime pastaj i bjen pishmon që i ka kryu dhe i ka fol, mirë po ata armiqtë e islamit nuk janë ata që e heshtin këtë punë, por pastaj e sulmojnë atë dhe islamin me këto veprime dhe me këto fjalë. Andaj besimtari musliman do thot edhe motivet, edhe emocionet, edhe qëllimet do thot i kam për përmbushmëri me atë që ka lyp Zoti vet. Dhe këto gjëra e drejtojnë atë drejt Allahut Azza wa Jall dhe e shpinit e Zotit Xhelle Wala duke qenë dhe duke dalë para ti faqe barë, si në kontrolimin e emocioneve, si qëllimet edhe kështu më radhë. Andaj, besimtari musliman pra, e mban, do thot, stabil ekuilibrin e ti, si në fjalë, si në veprime, do thot, si në ndjenja, pra mundohet me pas një ekuilibër të drejtë, veçantë kuptohet sipas porosive të Allahut Azze, ose sipas porosive të pejgamberit selam, dhe normalisht duke bërë vazhdimisht përpjekje. Me vetë diet plot duke bërë përpjekje për shkak për ta çuar amanetin e Allahut Azze ose në vendin e dur sa të frymojnë këtë dunjë. Cili është amaneti? O ma khalaqtul jinna wal insa ila liyabudun. Nuk i kam kriju njerëzit dhe gjinët për tjetër, po së të madhrojmë. Pasaj, kryrja adhurimeve, namazit, mbajtja drejtësisë në tokë, mos prishja arendit në tokë, edhe kështu më radhë. Do të krejtë këto gjëra, e bën njeriu që, do thotë, shkoj faqe barë para Allahut Azza wa Jall dhe Allahut ta përfshi me
rahmet namazı. Edhe të lënë imazh të mirë të njerëzit, edhe të ata që nuk janë musliman, por edhe të shkojë te Allahu subhanehu ve teala, duke qenë façëbor te Zoti xhella wala. Andaj sa më i vështirë thotë ky qet ky qëllim i arritjes, as më shumë do thotë shtohet edhe doza e shpërlimit. Për shembull, nuk është njësoj sukra i cili do thotë agjëron Ramazanin korrik ngusht, do thotë edhe është duke punu 8 orë 10 orë, sukra i cili do thotë verës zakonisht nuk agjëron, ose agjëron dhe s'punon fare dhe kështu me radhë. Nuk është njëi sukra i cili lodhet, djersitet, raskapitet, këputet, të gjitha mbështetja, dhe kur vjen kua i iftarit do thotë buzët e tij, do thotë hedhin apo qesin fluska të bardha nga të jetërit e tepër, trupi ti dridhet nga mos ngrënia e ushqimit. Këj këto, pse i bon ki njëri? Për shkak se kështu ka lip Zotit Gjelle Uala. Andaj kjo është aji cili e ka, shpëllimi madhë veçan të Allah o Zulel, e jo aji cili të thot, din me dalu, edhe do thot e analizon adhurime dhe i Zotit Gjelle me ku është Allah në rujt. Allah në ka thonë, e jo ledhina e më në të khuru, fësil me kefe. O ju që kënë besur Allah o Zulel, hynë në Islam plotësisht. Ose, mos bëhemi si kërë ata të cilet, adhurin Allahun me intervale kohore, me modyshe. O minë nësë me jabudullah harf, ka njerë që adhurin Allahun hove hove, do thot me intervale kohore, me interesat përgjithshme, thot fejna sabë u khirit ma nebe, nësi shkojnë punë minë biznis kështu, me grujën, me fëmija, me familje, kështu më rallë, po dhe cëpuna, po hec puna biznisi, me namaz, me musliman, okej, regull. U inë sabë të në fitne, nësi të shka i dështon biznis, dohat për grujës, Allah në rujt, ndodhë kjo, shka, fejna sabë të fitne, thot, inë kale bala o qihin, kjo njeri e këthen, e ftyrën e ti dë vërtet, që e ka pas mana, që e ka ditë vesh Allahu Azza wa Jall. Cilë është e ftyrë o vërtet, i ka bo këtë këto i badete i adhurime me interes, për shkak se du njëra pjesë mirë, biznisi mirë, me gru mirë krejtë. Ta mani ndonë një spro, së shtë mund që me besu Allahun, me thonë një musliman falë edhe më sporu, së shtë mund që me kjo. A hasibe në nësë o ju të rekuaj e kule, a më në umë lefëtërun, a kanë mendu njerëzit që me thonë kolaj, kemi besu dhe s'ka më sporu, së ashtu. Thë thua le kade fetan në ledhine min qablim. Feleja'lemen Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamu al-kadhibin. Allahu na bën me dije që nuk ia si para as i fundit që kemos provu. Edhe para teja shumë burrat më të mëdhej se ti jon provu. Me tregu se kush punë më e ka kët Islam, kët namaz, kët besim, edhe kush e ka por ai gara edhe për gënjesh Allahu na ujt ose po interesa për gjëshme. Andaj, o ke më bunjeri që adhuron Allahun si vështirësi, si mirçenie ç'u duhet, o ke më bunjeri që adhuron Allahun kat fryje hera apo sipas interesave të përgjithshme Allahu azza wa jalla. Kur besimtari e kryen këtë që duhet, kur ja vendos vetes një synim final, real, të duhur, sipas porosive të Allahut dhe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Dhe kur tek i synimin, do thot, pastaj batica, zbatica, problemet nuk të interesojnë ty. Ti e ke qëllimin ku më arrin. Për shembull, pavarësisht vështirësive të rrugës, do thot, Covidi, vaksinimi, kështu me radhë, dëshmia e dozës parë, dytë, ai cili është përballu për vendlindje, ai pavarësisht këtyre vështirësive, rruga, haximeve, kështu me radhë, ai e ka synime më ardhë shpejt, edhe nuk intereson këto probleme. Ose tjetri, i cili do thotë nuk është ngjënie më shëndetësore, por nuk do më mungu në punë, thotë për shemb mjekësor 70%, ai shkon në punë për shkak se rroga është për shembull 5000 frank, apo shemb mjekësor 3700. S'pranon më nejt, edhe pse është i smund shpejt, do më shku në punë për shkak se e pret një rrugë mirë. Besimtari e trajton halal më mirë, vetëm më mora si shembull me kuptu drejt këtë qëllim. E kupton më mirë, do thot adhurimin, se e din që pavarësisht Ramazani korrik, ngosht, lodhja kështu më radh, vështësit, kështu prisha e xhumit mëngjes për namazin e sabahut, pavarësisht peripetive ndryshme, batizave, zbatizave, a e din që një ditë ka me vdek, a e din që ka marrë një kohë, një moment kur do dalë para Allahut dhe ta shef Zotin e vet të gëzuar. Edhe Allahu t'i pranon ibadetet dhe ta shpëlej. Andaj synimi, qëllimi është i madh. Andaj këto tjerat janë vetëm gjëra të cilat ti ec me to i kryer pavarësisht sprovave që kanë mundësime me të pengu nga njëherë. Andaj besimtari ka aftësinë, pra ka thonë lemoja, me i arrit këto çështje, normal duke lutë Allahun azhël për shkak se do thot inkurajohet nga dy gjëra bazë mbrana në zemrën e tij. E para është besimi i duhur, i drejt dhe i thellë në Allahun Azza wa Jall,
dhe dyta mbështetja në Zotin Xhelaluala. O me i tawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Kush i mbështetet Allahut Azza wa Jall, ai mjafton për çdo gjë. O Zot, po të mbështetem ty që sa të jetoj në këtë dunjë të falin namaz. Valla s'di unë s'mund të garanto. Mbështet Allahut Azza wa Jall, Allahu ndihmon. Po të mbështetem ty më agjë, kështu më radh. Andaj mbështetet Allahu sa ai të mjafton për çdo gjë Zoti Xhelaluala. Dhe ai i cili e realizon këtë kërkesë, këtë parim që ka kërkuar Allahu dhe pejgamberi selam, ai do të jetë para atyre që ka thënë Allahu Azza wa Jall në surën Isra, ajeti 70 thotë Zoti Xhelaluala, "Wa laqad karramna bani Adam." Na i kemi nderu njeriu, pra i kemi nderu bit Ademit. Dhe nëse dëshiron me qenë për atyre që bëjnë pjesë këtë ajet, dush më realizu këtë që e thamë do thotë deri tash. "Wa laqad karramna bani Adam." Na kemi nderu bit e Ademit selam. Dhe nëse dëshiron me qenë i nderuar nga Allahu Azza wa Jall, që ka sekë Allahu subhanahu wa taala, duhet pa qëtër me realizu atë që ka thash, edhe me realizu dhe thot atë që ka kërkon Allahu Azza wa Jall dhe pejgamberi selam. Andaj, Allahu ka sekë dhe surën Hujurat, "I nekere me kun inda Allah e të kakum." Ma i nderuari, ma i respektuari, ma i veçanti nga mes juaj të Allahu Azza wa Jall, pra i frejësuat Allahu më shumë, është i devotshëm nga Zoti edhe larguan nga gjëra që i kanë ndaluar Allahu subhanahu wa taala. Andaj, ky njeri që për kërkon Allahu Azza wa Jall, ky rob ka karakteristika të veçanta, si në sjellje, si në fjalë, si në veprime, pra, sjellja të cilat nuk i bën, po sipas asaj që ka përcjell Allahu dhe pejgamberi, bile bile ai mundohet edhe të thotë mos më marr frymë ndryshe pas ashtu, siç ka përcjell Allahu dhe i dërguari alayhi salatu wassalam, dhe të gjitha këto janë të lidhura ngushtë me njëa tjetrën dhe çdo ngjitse eventuale tek ndonjëa prej tyre prishet kimash dhe kjo që e kërkon Allahu Azza wa Jall. Andaj besimtari, njeriu i cili do thot udhiqet nga besimi i pastër në Zotin e vet, i cili udhiqet nga një mendje e pastër, nga një zemër e pastër, do thot ai është i vërtetshëm, do thot që nganjëherë mundet me usurvu, është i vërtetshëm që nganjëherë mundet me u keshkuptuar nga njerëzit, me usulmu, mirë po e ka një motiv të madh, një parim të madh, do thot wala tamutunna illa wa antum muslimun. Çka thon Allahu Azza wa Jall, mos vdesni ndryshe pas duke qenë besimtar në Allahun Azza wa Jall, dhe si i tillë besimtari do thotë arrin me kontrollu nefsin e tij, veten e tij, fjalë, veprat, është i dobishëm për shoqërinë, është i dobishëm për familjen e tij, dhe normalisht pastaj pas gjitha këtyreve vjen edhe ndikimi i tij te njerëzit, për shkak se njerëzit pastaj e marrin si shembull, si monster, si sjellje me familjen, si raport me Zotin Xhelaluala, edhe në raport me të tjerët, dhe normalisht arritet performansa e tij, do thotë si në aspektin moral, social të njerëzit, dhe normal ndikimi i tij zgjerohet tek njerëzit, për ta syrë Allahu Azza wa Jall thot për këtë rob të tij që ai thotë Xhibrilit, unë do filane duj edhe ti, me lajket e dojnë, derisa e dojnë edhe krijesa që janë tokë, derisa Allahu Azza wa Jall të vendos kabul pranim, pra për filan personin dhe personin në mesin e zemrave të njerëzve. Dhe normalisht elementi kryesor, tham, që e rrun këtë virtyt të adhurimit dhe përsos, është namazi, i cili e rregullon jetën e njerëzit, e rregullon personalitetin muslimanit, e rregullon aspektin moral, aspektin e të mendimit, aspektin e veprimit, aspektin e të folurit, pra të gjitha porët e jetës është ai i cili i rregullon, pra namazi. Dhe nëse ky namaz nuk e rrun këtë rol, atëherë kontrolloj veten, pyetë veten çka është duke munguar te unë, pse namazi s'e ka këto gjëra pozitive që i ka thënë Allahu Azza wa Jall dhe pejgamberi alayhis salam. Me këtë, për këtë arsye, për këtë çështje është shuar me plot të drejtë namazi si shtylla kryesore e kësaj feje të bukur, shtylla e besimit në Allahun Azza wa Jall. Po çse ky namaz është rregull, me lenë Allahu të tjerat kanë qenë rregull, po çse namazi nuk është rregull, pastaj më vështirë kemë pas edhe me të tjerat. Andaj, përsos në namazin tuaj, përsos në adhurimin Allahut Azza wa Jall, besimi tjetë i qiltër i pasër, si duhet Zotin Xhelaluala, dhe këti besimi, pra pa qëtër mja bashkan gjitë edhe adhurimin, se nuk mjafton me thonë besova, e pasaj dhe thotë më kohë largë i badeteve, po edhe kjo nuk mjafton besimi i qiltër, i badetet, aje shko është e treta, duhet pa qëtër këto i badetet dhe ky besim, dhe thotë me lunë gjurën pozitive në jetën tonë dhe fushve primëverin tonë dhe. Allah në bo pra tyre që e besojnë Allahun si duhet, çiltër pasër, e adhurojnë Allahun Azza wa Jall me ibadet që ai ne ka mësu dhe ne ka obligu, dhe këto ibadete me lojnë gjurëm të në këtë botë dhe botë të tjetër më shumë li për Allah Azza wa Jall. Dhe në takimin arshëm, këtë dhe më smiru, alhamdulillahi rabbil alamin.